Deri më tani kemi mësuar për koleksionin e mikrobeve që jetojnë në stomakun dhe lëkurën tonë, të cilat për fat të mirë na mbajnë shëndoshë e mirë. Por këto nuk janë të vetme streg mikrobesh në organizëm. Syri njerëzit përmban një koleksion unik mikrobesh që përbëjnë atë që njihet si mikrobioma e syrit. Kur ekuilibrat e mikrobeve prishen, atëherë shfaqen sëmundjet e syrit. Pse është e rëndësishme mikrobioma e syrit? Studime tregojnë se bakteret që jetojnë në sipërfaqet e syrit luajnë një rol stimuluese mbrojtës për syt. Sipas ekspertëve, kjo mikrobiom mund të shërbejë për krijimin e terapive inovative për trajtimin e shumë sëmundjeve të syrit. Madje në një të ardhme jo shumë të largët, shkencëtarët do të mund të përfunojnë bakteret në mënyrë të tillë sa të trajtojnë më me efikasitet të sëmundjeve të syrit. Mikrobioma e syrit është gjithnjë e rrezikuar nga bakteret të këqija që vijnë nga ajri apo dhe nga duart e palara. Megjithatë, kjo pjesë e madhe e tyre shkatërrohet ose eliminohen falë derdhjes së vazhdueshme të lotëve. Shkencëtarët kanë identifikuar 4 lloj bakteresh që qëndrojnë në sy. Bëhet fjalë për llojet e bakterëve: Staphylococcus, Diphtheriocoids, Propionibacteria dhe Streptococcus.